Ministri i Brendshëm Oliver Sfasovski sot njoftoi se ka shfrytzuar të drejtën për të ndryshuar njëmbet të drejtues sektorësh në Ministrinë për Punë të Brendshme. Sipas tij, qëllimi i këtyre ndryshimeve është funksionimi normal i policisë dhe garantimi i zgjedhjeve korrekte dhe demokratike. Në kuadër të këtyre ndryshimeve, Sfasovski ka përfshirë edhe Nebojsa Stajkovicin që drejtonte sektorin për informatik dhe telekomunikime në Ministrinë për Punë të Brendshme, i cili është i dyshuar i prokurorisë speciale në rastin Thesari për manipulime financiare dhe keqë përdorim të detyrës së zyrtare. Në bazë të ndryshimeve në ligjin për qeveri, shfrytëzova të drejtën për ndryshimin e një pjese të strukturave udhëheqëse. Më konkretisht ka memëruar 11 udhëheqës në njësinë organizative të Ministrisë së Punëve të Brendshme, 7 në sektorin për punë të brendshme dhe 4 në Ministrinë për punë të brendshme, respektivisht në disa njësi. Por ndaj këtij vendimi ka reaguar zëvendës ministri nga radhët e VMRO-s Oliver Andonov, i cili akuzoi Sfasovskin se ka shkelur ligjin. Me vendim të ministrit të brendshëm, sot janë emëruar 11 kuadro të rinj në polici. Denes, teknikiot minister Oliver Sfasovski, sot në Ministrinë e Punëve të Brendshme nga ana e Ministrit Teknik për Punë të Brendshme Oliver Sfasovski është kryer sulm ndaj rregullores që determinon punën e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Ministri Sfasovski në mënyrë të vrasht ka devalvuar sistemin e drejtësisë dhe ka shkelur të gjitha parimet juridike mbi të cilat është e bazuar puna e ministrisë. Me vendimin e një anshëm për ndryshimin e 11 zyrtarëve në Ministrinë e Punëve të Brendshme, Sfasovski dëshmoi se për të nuk ekziston ligj dhe kushtetutë, por vetëm për interesa personale dhe partijake,